të, do më thonë, në Ministrinë e Shëndetësisë, përkatësisht ku është duke funksionuar prej datës 22 prill edhe linja e ndihmës psikologjike për COVID-19. Angazhimi jonë si vullnetar në linjë ka filluar qysh, do më thonë, nga data 22 prill, edhe jemi të angazhuar rreth 45 vullnetar, të cilët linjen e kanë funksionalizuar si rezultat i bashkëpunimit të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Departamentit të Psikologjisë. Linja, do me thënë, funksionon çdo ditë të javës, nga ora 11 deri në orën 22 mbasdite. Gjithashtu, do me thënë, të angazhuar në çdo orar të ditës janë nga 6 vullnetar, të cilët e bëjmë punën e tyre dhe japin ndihmën e parë psikologjike për të gjithë qytetarët. Numri të cilën ata e telefonojnë është numër pa pagesë dhe telefonata është anonime, dhënat e tyre janë të mbrojtura me ligj dhe janë konfidenciale. Gjithashtu, do më thënë, linja jonë nuk merët me diagnoza ose nuk merët me përshkrimin e medikamenteve, mirë po vetëm me ofrimin e ndihmës së parë psikologjike, e cila do të thotë është një metodë që ndihmon personat e shqetësuar që të tejkalojnë sa më shëndetshëm shqetësimin e tyre që kanë. Deri tani kemi regjistruar dikon rreth 1110 thirrje, të cilat do të thotë statistikat paraafërsisht që i kemi pasur, shqetësimet e qytetarëve të cilët kanë telefonuar, kanë qenë kryesisht ndoshta me 30%, është ankthi, stresi dhe përqindje të tjera, ndoshta marrin problemet familjare, ndërpersonale, problemet me partner, probleme financiare, ekonomike dhe shqetësime të ndryshme. Zakonisht do të thotë këshilla që më së shumti ne mundohemi t'i ofrojmë qytetarëve që të t'i kalojnë sa më shëndetshëm këtë kohë pandemie, të cilën e kemi kaluar të gjithë, do të thotë janë marrja me aktivitete sa më të shumta fizike, teknikat e frymarrjes ndoshta, mandej mundën me u angazhu duke i bërë hobit ose aktivitetet që atyre ju pëlqejnë, dhe qëndrimi sa më afër dhe mbështetja që ata t'i ofrojnë familjarëve të tyre në t'i kalimin e kësaj periude. Efektet e izolimit kanë afektuar sjelljen tonë, kanë afektuar ndërveprimin tonë social. Dhe unë jam i sigurt që edhe mbas që të kalojë situata, neve do të na duhet një kohë e konsiderueshme për të riintegruar. Aktualisht ne jetojmë për shkak të një pallate dhe takohemi me fëmijët tonë, të cilët ne ndajmë të përditshme dhe e dimë se si për shkak jemi në aspektin e shëndetësor. Mirë po, shumë prej neve refuzojmë të realizojmë një kontakt fizik të sigurt për shkak se, domethënë, për shëndetje ose mos mbajtjen e distancës dhe kjo i vjen si rëdhoi e shqetësime të vazhdueshme nëse në një mënyrë apo tjetër ne mund ta kontraktojmë virusin. Njerëzit kanë ardhur me zgjidhje kreative për të përshëndetur në mënyrë që të shmangin rrethanave të cilat mund të ndihen të rrezikuar për veten apo për familjen e tyre. Mirë po, sa të zgjasin ato, ne e shohim që njerëzit aktualisht edhe nëse kanë simptoma të një sëmundje tjetër, me njëherë të tjerë fillojnë dhe stigmatizojnë problemin duke i referuar simptomat virusit COVID-19. Dhe si të tillë rreziku më i madh është kur personat që e kanë pasur këtë sëmundje, ata stigmatizohen. Dhe ka pasur raste të cilat janë raportuar se për shkak të vështirësisë ose për shkak të COVID-19 që e kanë pasur, ata edhe kanë humbur vendin e punës. Në aspektin subkulturor ne jemi shumë të afruar me njëri tjetrin dhe realizojmë kontakt fizik të shpesht. Mirë po, në momentin kur kontakti fizik nuk realizohet, ne mund të themi që edhe ndërveprimi social ndryshon. Edhe njerëzit do të jenë më të distancuar, jo vetëm në kuptimin e nuk po prekemi për shkak të virusit, por në kuptimin e plasimit të informacionit. Do mendoj që mungesa e kontaktit fizik që ne kemi pasur toku ka ndikuar që të bien raportet, domethënë sigurisht ndërveprimit me njerëzit. Mirë po, edhe një faktor tjetër e kemi. Tani për shkak të brenda se kemi qenë në kushte shtëpiake të vazhdueshme dhe shpeshherë hapësirat e konfliktit familjar ne kemi dështuar të diskutojmë në ambientin si duhet. Shpeshherë dinamika të shpeshta të jetës neve na kanë ndihmuar që të shmangemi nga ato dhe si rëdhoi kanë mbetur konfliktet e pazgjidhura. E tash kur jemi në kushte shtëpiake, toleranca jonë ka rënë. Stimujt të cilët neve na japin shqetësimi në prezant, atëherë paprit mas kalojmë në gjendje afekte dhe aplikojmë dhunën si mjet për ta rregullu situatën që është në mënyrë e gabuar. Do thot, andaj në globalisht është ky problem që në kushtet e situatës e COVID-19 kemi pasur edhe dhunë prezente ose dhunë të ngritur në familje.